shkuar është Perëndia ynë, gjithnjë tani e për herën e jetë të jetëve. Amin. O Zot, dëgjo faljen time, vëri veshin lutjesime sipas së vërtetës sate, dëgjom sipas drejtësisë sate, dhe mos hyr në gjyq me shërbëtorin tënd, sa asnjë i gjallë nuk do të dali drejt për para teje. Sa armiku më ndoqë shpirtin dhe më rrëzoi jetën për dhe, më vuri në vende të errta si të vdekurit prej kohe, shpirti më trishtua dhe zemra më trondit. Kujtova ditët e lashta, mendova gjithë veprat e tua, sillja ndër mend punët e duarve të tua. I shtriva duar drejt teje, shpirti im ka ecje për ty si toka e thatë. Dëgjom shpejt, o Zot, më zufryma, mos e kthe më njan fytyrën tënde prej meje, që të mos bëhem si ata që zbritën në varr. Bëj që të dëgjoj për dëllimin tënd në mëngjes, se më ty shpresova. Trego më, Zot, udhën ku duhet të eci, se më ty e kam varur shpirtin. Shpëtom nga armiqtë e mi, o Zot, se tek ti kërkova stre. Mësom të bëj dëshirën tënde, se ti je Perëndia im. Fryma jote e mirë do të më udhëhesh në vend të drejtë. Për emrin tënd, o Zot, gjelëron. Si pas drejtësisë sate, nxirë shpirtin tim nga trishtimi. Dhe si pas mëshirës sate, shfaro si armiqtë e mi dhe shkateroj të gjitha ata që i dhërojnë shpirtin tim, se unë jam shërbëtori yt. Perëndi është Zoti dhe u shfaq ndërne, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Perëndi është Zoti dhe u shfaq ndërne, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Perëndi është Zoti dhe u shfaq ndërne, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Perëndi është Zoti dhe u shfaq ndërne, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. E janë i leti rendin pranë i lindësës, dhe të përunjur leti bie më gjunja zi, dhe me pendim të thellë leti themi me shpirt. Zonjë më shironje se ndërmjeto edhe shpëtona, e ja se unë bytëm krejt nga mëkatet të shumë ta. Mos në largon në besnikët e tu, se s'kemi tjetër shpresa dhe ndihmëse. Lavdiatit e birit edhe shpirtit shojnë për luftar të madhë në përezice. Të ka gjetur ty bota e tërë, se i theve paga në toat lofor. Pra si që shtrive lye unë fodull për dhe, kur e forcove dëshmorin e stor në stat. Gjithashtu është ndhimi tër dëshmorin madh, lutju Zotit Krisht Perëndi të na dhurojë për dëllimin e madh. Tani e për erë e në jetët e jetëve, amin. Do t'i lëqitim ku do virgjëreshë, qudit e tua ne të pavyerit. Se po të mos në kishe dalë mbrojtëse, si do të shpëtonin valë prej kash rezicesh, dhe kush do të naruan të gjërma tani të lirë. Prej teje pras largohemi as pak, se besnikët po i shpëtun gjithë një nga çdo vrerë. Përdëllej më, Perëndi, si pas përdëllimit tënd të madh, dhe si pas dëmshurive të tua të shumta, shuaje pa udhësin time. Laj më kretë pre pa udhësis time, dhe pastron pre më kati tim. Se unë e njoh pa udhësin time, dhe më kati im më është për paramie kur doherë. Te ti vetë më katova dhe të keqen e bëra për para teje, kështu që ti e i drejt në fjalet e tua dhe i kthillët në gjykimin tëndë. Se ja ti kuzura në paudhësi dhe në mëkate më lindi në naime. Se ja ti kdeshe të vërtetën, të patreguarat dhe të fsheta të urtësisat e mi tregove. Spërkat më me hisop e do të pastrohem,
lajmë dhe do të bëhem më i bardhë se dobora. Bëm të dëgjoj gëzim dhe ngazëllim, e do të më gëzohen eshtrat e dobësuara. Ktheje fytyrën tënde nga mëkatet e mi dhe shuaj i gjithë pa udhësitë e mia. Krijo zemër të pastër tek Unë, o Perëndi, dhe për të rritë frymë të drejtë në thellësitë e zemrës sime. Mos më hidh larg fytyrës sate dhe mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë. Jep më prapë nga zëllimin e shpëtimit tënd dhe forco me frymë sunduese. Do të mësoj të paligjve udhët e tua dhe të pabesë do të kthehen tek ti. Shpëton prej gjakrash, o Perëndi, Perëndia i shpëtimit tim. Gjua ime do të lavdërojë me gëzim drejtësinë tënde. O Zot, çel buzët e mia dhe goja ime do të lëçit lavdin tënde. Se po të kishe dashur therore do të kisha prur, por ty s'të pëlqejnë therore me djegje të plot. Therore ndaj Perëndis është shpirti i dërmuar. Zemrën e dërmuar dhe të porulur Perëndia nuk do ta përbuz. Bëj të mirë, o Zot, Sionit sipas mirëdashjes sate dhe le të ndërtohen muret e Jerusalemit. Atëherë do të pëlqejë therore drejtësie, dhurata dhe therore me djegje të plot. Atëherë do të stjellin viçër mbi altarin tënd dhe më shirom, o Perëndi. E përmbi shëjnë të hylin dhe se shpëtona, i mbytur prej ngasje dhe si në det, më ty po përiki dhe prej teje kërkoj shpëtim, o nëna dhe zonjë virgjëreshë, prej çdo rreziku dhe zi e shpëto më ti. E përmbi shëjnë të hylin dhe se shpëtona, pësimet më mbushën me turbullim, dhe shpirtin më mbytën me mërzitje dhe dëshpërim. Po ti që të soma, o Zonjë, me ngushëllimin dhe paqen e birit tënd. Lavdijatit e birit edhe shpirtit shojnë, të lutem, o Zonjë, o Shën Mari, që linde Jesuin t'i shpëtomë nga çdo rrezik, më ty po përiki dhe të lutem, me të rëforcën e zemrës dhe shpirtit tim. Tani e për erë e në jetë të jetëve, amin. Si shpirti dhe trupi keq mu së mur, pra ti më shiroma edhe syrin bi mua hidh. Kujdesu për mua, virgjëreshë, e mirë vete dhe nëne të mirit birë. E përmbi shëjnë të hylin dhe se shpëtona, si për kraje dhe mbrojtje të jetësime të kam. Ty, o virgjëreshë, kulluar ti pra më qeveris, dhe në limanin më shpije, se ti na falë çdo të mirë. Ti besnikët për erim bron, Zonjë hylin dhe se. E përmbi shëjnë të hylin dhe se shpëtona, po të lutem, o Zonjë, që të soje shpirtin tim, dhe pusho ma shotën e zemrës dhe po më bie zali, se ti, o Zonjë Mari, ke lindur mbretin e paqes, shpëtim tari Zotin Krishti, o hylin dhe se. Lavdijatit e birit edhe shpirtit shëjnë, mirë bërësin linde që bërisht do mirësi, pasurisht të gjithat mirë atjep në të gjithëve, se ti në dure ke, se ti ke lindur të fortin, shpëtim tarin Zotin Krisht, ti o hylin dhe se. Tani e për erë e në jetë të jetëve, amin. Me së mundje të liga dhe çfarë do pasion, dërgje muni mjeri, o Zonjë, e jashëro më ti, se s'ta mungon asgjë, i ketë gjitha të mirat, jethesar për çdo shërim ti, o hylin dhe se. Shpëton ati prej çdo rreziku, hylin dhe se, virgjëreshë, se të gjithë pas Perëndis ty të përgjunjemi, se ti e fortes që nuk tundesh.
Shikohë më ti me mirësi, o ylindë se virgjëreshë, trupi mu së murë dhe mu shkatërua, si mos më keshë, veti më shëro çdo plagë të shpirtit. Më shirona o Perëndi, si pas më shirësate të madhe, të lutemi dëgjoj, më shiro. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Lutemi dhe për kryepeshkopin ton Ignatin, edhe për tërë vëllazrin ton, më Krishtin. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Lutemi dhe për mëshirë, jetë, paqe, shëndet, shpëtim, vështrim, ndjesë dhe falje të mëkateve të shërbëtorve të Perëndisë, gjithë krishterëve, shprestarë dhe ortodoksë që banojnë dhe ndodhen në këtë qytet, dhe noritëve, epitropëve dhe ndimëtarëve të kësaj shtëpie të shenjtë. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Se ti je Perëndim, më shirues dhe njëri dashës, dhe ty ta drejtojmë lavdin, Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjt, tani e për herën e jetë të jetëve. Amin. Ti e ndërmjetin fortes që tron ditjes di, buron për dëllim o mbrojtje e besnikëve, të thëresim pra me madh, virgjëreshë zonjë ylindëse, shpëtona nga çdo helme, çdo rrezik, se ti je vetmja përkrase. E për mbi shenjtë të ylindëse shpëtona, Shën Mario ylindëse, ti që na ke lindur ka pedonin e madh, zbute qutën e pësimeve, që të soi valët e mëkateve. E për mbi shenjtë të ylindëse shpëtona, ne të gjithë të lutemi, dhe mëshurinë të ndë tregona pavonim, ti që linde njeri dashësin, Krishtin shpëtimtarin e besnikëve. Lavdijatit e Birit edhe Shpirtit shojnë, për shumicën e dhuratave, të falenderojmë në mirë njohësit, me këndime lavdëruese, në në virgjëreshë dhe ylindëse, tani e për erë, e në jetë të jetëve, amin. Ty të kemi për krase, dhe fortes të patundur dhe mbrojtëse, virgjëreshë dhe ylindëse, na shpëto për erë prej rreziqeve. E për mbi shenjtë të ylindëse shpëtona, zemrën a e qelë, me gëzim dhe me ngazëllim, dhe falë në gazin e pasosur dhe pa fund, se ti ke lindur shkaktarin e gëzimeve. E për mbi shenjtë të ylindëse shpëtona, zonjën a shpëto, virgjëreshë dhe ylindëse, prej helmeve dhe rreziqeve, se ti ke lindur shpëtimtarin pa qeprurësin. Lavdijatit e Birit edhe Shpirtit shojnë, mjegullën largo të mëkateve ylindëse, me dritën tënde jetë dhënëse, sepse ke lindur diellin e parë jetëshëm, tani e për erë, e në jetë të jetëve, amin. Zonjë në shëro, nga pësimet e sëmundjeve, në më shiro dhe në vizito, edhe shëndeti në dhoro me ndërmjetimin të. E për mbi shenjtë të ylindëse shpëtona, ati lutju, se pre vdekjes në shpëtoj, si u dhe nënthojnë të vdekjes dhe vetë. Pra për tani shpirtin tim të shpëtoja, nga shkatërimi i vdekjes dërmonjëse, dhe nga armi ku zemër lik, biril të zotin o hylindëse. E për mbi shenjtë të hylindëse shpëtona,
si mbrojtëse, ty të di dhe rojtëse, të sigur të virgjëreshë për jetën. Ti shpërndan gjithën nga sjet e liga, edhe veprimet e demonëve i dëbon. Pra ty të lutem gjithë një, ti shpëtu më prej gjithë pësimeve. Lavdiatit e birit edhe shpirtit qëjnë, forte se mur, ty të kemi i lindëse, dhe shpëtim për shpirtet tona të plotë, dhe ngushëllim në mjerimet o zonjë, dhe në resira me dritë në nga zëllon. Pra ti o zonjë dhe tani, nga pësimet e rezi që ti në shpëton. Tani e për erë, e në jetë të jetëve amin. Në shtratë tani, i se murë shtrirë jam, dhe për trupin tim shërim nuk gjëndet. Vetëm pra ti që ke lindur për botën, një shpëtim të ardhë dhe një mjek të sëmundjeve. Pra ty të lutem dhe tani, ti më ngrir nga lëngata ty lindëse. Shpëton ati, prej çdo rreziku i lindës dhe virgjëreshë, se të gjithë pas Perëndis ty të përgjunjemi, se ti e fortes që nuk të undesh. Hy lindëse, ti që në ditët e fund me tani ke lindur, shpëtimtarin Zotin Jesu dhe fjallën çuditërisht. Për ne lutju me guximin e nëna. Mëshirona o Perëndi, si pas mëshirësate të madhe, të lutemi dëgjo e mëshiro. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi dhe për kryepeshkopin ton Ignatin, edhe për tërë vëllezërin ton Makrishtin. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi dhe për mëshirë, jetë, paqe, shëndet, shpëtim, vështrim, ndjesë dhe falje të mëkateve të shërbëtorëve të Perëndis, gjithë krishterëve, shprestarë dhe ortodoksë që banojnë dhe ndodhen në këtë qytet, dhe noritëve, epitropëve dhe ndimëtarëve të kësaj shtëpie të shenjtë. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Se ti je Perëndim, mëshirues dhe njëri dashës, dhe ty ta drejtojmë lavdin, Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjt, tani e për herën e jetë të jetëve. Amin. Mbrojtje paturpëruare të Krishterëve, ndërmjetimi pa ndërprerë ndaj krijuesit, dëgjo zërat e lutjeve të mëkatarëve, dhe arisi e mirë për të na ndihmuar ne që të thërresim me besë. Nxito të ndërmjetosh dhe shpejto të lutesh, o Hy lindëse, që mbron nga era ata që të nderojnë, që prej rinisësime shumë pasione më luftojnë. O ti përkramë dhe shpëtumë, o shpëtim tarim, ju që ureni Sionin, kini turp nga Zoti, se do të thajni si bari prej zjarit. Lavdiatit e birit edhe shpirtit shëjntë, me anën e shpirtit të shëjntë, me rjetë të çdo shpirt, dhe me pastrim lartësohet, dhe mistikisht ndriçohet prej njësisë trinisore. Tani e për erë, e në jetë të jetëve, amin. Me anën e shpirtit të shëjtë, rjedhim burimet e irit, që vaditin tërkrijesëm për i lindje jetë. Do ta kujtoj emrin të në gjithë brezat e brezave,
do ta kujtoj emrin tën në gjithë brezat e brezave. Dëgjo bie dhe shiko dhe ule veshin tën, dhe haro popullin tën dhe shtëpine ati tën, se mbreti do të dëshiroj bukurin në tënde. Emrin tën do ta kujtoj në gjithë brezat e brezave. Dhe që të bëhemi të denjë për të dëgjuar ungjillin e shenjtë, Zotit Perëndis ton, leti lutemi. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Kur të si drejt, letë dëgjojmë ungjillin e shenjtë, paqe në të gjithë. Dhe në shpirtin të. Këndimi prej ungjillit e shenjtë si pasu Lukajit, letë vëmëre. Lavdimë ty, o Zot, lavdimë ty. Edhe në ato ditë, Marjama u ngrit dhe vajti me nxitim në malësi në një qytet të Judesë. Edhe hyri në shtëpi të Zakaris dhe përshëndeti Elisabetën. Edhe sa po dëgjoj Elisabeta përshëndetjen e Marisë, kërce u fosh një në bark të saj, edhe Elisabeta u mbush me frym të shenjtëruar, e thërriti me zëtë mathe dhe tha, e bekuar jetin në mes të grave, dhe e bekuar është pema e barku të ënd, edhe nga mëngjau kjo të vije ëma e Zotit tim të kun, sepse ja, sa po erdi zëri i përshëndetjes sate në veshët e mi, kërce u fosh një me gëzim në barkun tim, edhe luma jo që besoi, se do të mbushen të kajo që janë folur prej Zotit. Edhe Marjama tha, shpirti im madhëron Zotin, edhe fryma ime u gëzua ma Perëndin në shpëtimtarin tim, sepse shtyri syt mi të përru njërit e shërbëtores e ti, sepse që ta njetu tje gjithë breza do të më lumërojnë, sepse i forti bëri pun të më dhate kun, edhe i shenjtëruar është emri i ti. Edhe Marjama ndënjë me të afro tremuaj, dhe pastaj u kthye në shtëpinë e saj. Lavdimë ty, o Zot, lavdimë ty, lavdijatit e birit edhe shpirtit shojnë të, a të bire dhe shpirt një trini dhe Perëndi, shua i më katët e mi të shumë të, tani e për erë e në jetët të jetëve amin, me ndërmjetimet e hylin dëses, o më shirë plotë, shua i më katët e mi të shumë të, për dëlyes për dëlem o Perëndi si pas për dëlimit të në të madhë, dhe si pas dhe mshurive të tua të shumë ta, shua je pa u dhe si në time. Mos më neveri tani, pa mbrojtje u virgjëreshë, zonjë dhe hylindëse, i aprite lutje në shërbëtorit tën. Elmi më përmbyti krejt, nuk i duroj do të më, shigjetime të demonëve, strehë gjë kundi zgjej, asku të përika i varfëri, luftë rreth e rotull kam, tjetër ngushëllim gjithë kë nuk sho, zonje të rëbotës, ti shpresë mbrojtjeje për çdo besnik, mos mi përbus pra të luturat, në mëshirë dhe shpëti.
O Perëndi, shpëtoje popullin tënd dhe bekoje trashëgimin tënd, vështroje botën tënde me mëshirë dhe mëshuri, lartësoje fuqinë të krishterëve ortodoks dhe dërgo mbi ne mëshirat e tua të pasura me ndërmjetimet e Zonjës sonë të pacënuar hylindëses dhe gjithmonë Virgjëreshës Mari. Me fuqin e kryqit të çmuar dhe jetëbërës, me mbrojtje dhe fuqive qëllore të çmuara dhe të patrup, me lutje të të nderuarit, të lavdëruarit, profetit, pararendësit dhe pagëzorit, Joan, të apostujve të shenjtë, të lavdëruar dhe të dëgjuar, të protokollifejve, Pjetër dhe Pavël, të apostull Qesarit, episkopit të Durrësit, të etërve tan të shenjtë, të etërve tan mësues të mëdhenj, ekumenik dhe jerarkëve, Vasilit të Madh, Grigor Theologu dhe Ioan Gojartit, Patrikëve të Aleksandrisë, Athanasit, Kirillit dhe Ioan Përdëllimtarit, të çudibërzve Shënkollit, kryepeshkopit të Mirës e Liqis, dhe Shën Spiridonit, episkopit të Trimithundës, Nifonit, Patrikut të Konstantinopojës, të martirëve të shenjtë, të lavdëruar dhe mundës të shkëlqyer, të martirëve të shenjtë, të lavdëruar e të mëdhenj, Gjergjtrofe Prurësit, Dhimitër Mirovlitit, Theodor Tironit dhe Theodor Stratilatit, të jeromartirëve të shenjtë të Lefterit të Vlorës, Astit të Durrësit, të Kozmait nga Etolia, të martirëve të shenjtë të Dhanaktit dhe Ioan Vladimirit, të martirëve të shenjtë dhe të rinj Nikodhimit në Berat dhe Kristo Kopshtarit, të etërve tan Oshënar dhe Hyje Prurës, të etërve tan Oshënar Ioan Kukuzelit dhe Nifonit nga Lukova, të hy prindërve të shenjtë të drejtë Joakimit dhe Anës, si dhe të gjithë shenjtorve të tu, ty të lutemi, o i vetëm i shumë mëshirshëm Zot, të gjona ne më katarët që po të lutemi dhe më shirona. Më shiro, Zot, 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 më shiro, Zot. Me mëshirën dhe dëmshurit dhe njëri dashjën e birit tënë të vetëm lindur, me të cilin je i bekuar, bashkë me shpirtin tënë të rëshenjë të mirë dhe jetëbërës, tani e për herë në jetë të jetëve. Amin. E për mishëjnë të hylindës e shpëtona, për shpëtimin e botës, në pëqi virgjëroru Isu Krisht, dhe në nën virgjëreshë, e cila të ka lindur, na e bërë mbrojtëse, Perëndi e tërve tanë, O Zotje i bekuar, e përmbishojnë të hylindës e shpëtona, biret plot me mëshirë, që ke lindur o nën e kulluar lutju i, të në indje jë fajet dhe njollat shpirtërore, se thëresi me Zotë madh, Perëndi e tërve tanë, O Zotje i bekuar. Lavdiatit e birit edhe shpirtit shëjnë, thesarin e shpëtimit dhe burimin e paprishjes, në nën hylindëse, kështjellën e përikjes dhe derën e pendimit, u ash faqe besnikëve, Perëndi e tërve tanë, O Zotje i bekuar, tani e për erë, e në jetë të jetëve, amin. Ata që vinë me dëshirë në njën të ndë hynore, hylin dhe se vlerësoj, të shërojnë shpirtet e sëmura dhe trupet e vojtura, se Krishtin shpëtimtar për ne ti e linde. E përmbishojnë të hylin dhe se shpëtona, mos i haru, Virgjëreshë ata që të luten,
të himnojnë me besë me shpresë dhe të lartësojnë me zë për gjithë jetët. E përmbishojnë të hylin dhe se shpëtonë, ti shëronë për herë dhe pa u kursyër gjitha ta që të lutën virgjëreshë dhe të lartësojnë që linde zotin tonë. Lavdiatit e birit edhe shpirtit qëjnë ti në shëronë nga gjithë së mundjet e shpirtit dhe nga dhëmbjet e trupit virgjëreshë. Pra të lartësojmë o vajzë hirë plotë, tani e për erë e në jetë të jetëve amin. Ti largonë rreziqe dhe nga sjetë liga dhe pësime të zonjë virgjëreshë. Pra të lartësojmë me zë për gjithë jetët. O nën e Perëndisë, zonjë virgjëreshë, si u shpëtua me anën e Zotit Jesu, të madhështojmë me gjithë ushtrit e ëngjëjve. E përmbishojnë të hylin dhe se shpëtona, shiko si qaj me lotë edhe më shiroma, se ti ke fshirë çdo lotë prej fytyrave. O virgjëreshë dhe zonjë që linde Zotin Krisht, e përmbishojnë të hylin dhe se shpëtona, gëzoje zemrën time, zonjë virgjëreshë, se ti ke lindur gëzimin për njerëzit, dhe zhduke çdo helm me ndjesën e mëkateve. E përmbishojnë të hylin dhe se shpëtona, liman dhe mbrojtje bëhu, zonjë virgjëreshë, kështjele muri patu ndur hylin dhe se, për i kendimë dhe mbrojtje gjithë njerëzve. Lavdiatit e birit edhe shpirtit qëjnë, me reze dhe me dritë, drit na virgjëreshë, edhe largu e rësirën e mëndjeve, ta tyre që të lëqitin zonjë hylindëse. Tani e për erë, e në jetë të jetëve amin, shëro më virgjëreshë, se jam i përmbysur, edhe po dërgjem në shtratin e vojtjeve, po e janë grer më dhe falë më, shëndete dhe shpëtim. Të meriton me të vërtetë, të të lumërojmë ty hylindësen, gjithmonë të lumërën dhe të përmbikulluarën dhe mëmën e Perëndisë sonë, më të nderuarën se keruvimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cënuar linde fjallën Perëndi me të vërtetë hylindëse ty të madhërojmë. Ti je më e lartë mbi qiellë dhe edhe ndrit më tepër se çdo diella na yll, ti që na shpëtove të gjithë prej mallkimit, o zonje të rëbutës, ty të këndoj më sot. Barra e mëkateve më dërmon, mu së vur pra trupi, edhe shpirti mu erë në ferë. Më ty po për iki linde se hirë plotë, o shprejse dëshpërimit ti më shpëto tani. Në në shpëtim të rritoshën mari, priti lutje tona të pavyera dhe mshurisht. Lutju pa pushuar ati që e ke lindur, o zonje të rëbutës, ti ndërmjeto për ne. Këngën ta këndoj më plot me gëzim, ty mu je bekuar, virgjëreshë zonje Mari.
tok me shënjo anin edhe me gjithë shenjtorët. O Zonjë lutju Krishti të më shirohemi. Gojët e pavesë u thafshin krejt që nuk e nderoj në ikonën tënde besnikërisht, që na u tregua prej një historiani Lukashën apostulli si u dhe e qëse. Pushtarin e madhe dhe atlofor të kurorëzuar dhe stolisur me mrekulli, dhe duke të shpuar brinjën e ti si Zoti, shën mi tërmiru vlitin me hinë nderoj mësot. Forca ëngjëllore mbi qiellë dhe o Joani shenjtëm, 12 apostujt, të gjithë shenjtorët me Zonjën virgjëreshë, të gjithë ndërmjetoni që të shpëtohemi. Shenjë Perëndi, shenjë i fuqishëm, shenjë i pavdekshëm më shirona. Shenjë Perëndi, shenjë i fuqishëm, shenjë i pavdekshëm më shirona. Shenjë Perëndi, shenjë i fuqishëm, shenjë i pavdekshëm më shirona. Lavdiatit e birit dhe shpirtit shenjt, tani e për herën i njeti e dva amin. Trinjet e rëshenjt më shirona, o Zot falë në mëkate tona, o Zot i madhë ndjej pa udhësi tona, o i shenjt vështro dhe shëro së mundje tona për emërin tëndë. Më shiro, o Zot, më shiro, o Zot, më shiro, o Zot. Lavdiatit e birit dhe shpirtit shenjt, tani e për herën i njeti e dva amin. A ty ynë që e në qjetë, u shenjtëroft e mryt, artë mbretëria jote, u bëf dëshira jote, si në qjell ashtu edhe mbi dhe. Bukën ton të përditshme jep na neve sot, dhe fal na fajet tona, si kurse edhe ne u afalin fajtorve tan, dhe mos na shtjerë në ngasje, por shpëtona nga i ligu. Se jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia, e atit e birit edhe shpirtit të shenjt, tani e për herën e jetët të jetëve. Amin. Ki më shirë për ne, o Zot, ki më shirë për ne, se duke na munguar çdo mbrojtje ne mëkatarët të drejtojmë ty si Zot që je, këtë lutje më shirona. Lavdiatit e birit edhe shpirtit shojnë, ki më shirë për ne, o Zot, se tek ti e kemi shpresën, mos u zemëro te për mene, as mos i kujto pa udhësit të tona, po i të sytë dhe tani si dhamshur dhe shpëtona nga armiqtë tanë, se ti e Perëndia ynë dhe ne jemi popullit, të gjithë jemi vepra të duarve të tua dhe thërresim emrin tënd. Tani e për herën e jetë të jetëve, amin. Hap na derën edhe mshurisë, o ylinë se bekuar, ne që kemi shpresë tek ti, të mos gabojemi shpëtofshi me anën tënde nga rastet e këqija, se ti e shpëtimi të Krishterëve. Mëshiro na, o Perëndi, si pas mëshirës sate të madhe, të lutemi dëgjoj, mëshiro. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi dhe për ruajtje në kësaj kishe të shenjtë, dhe të këti qyteti dhe të çdo qyteti dhe vendi, nga zemërimi uria së mundje tërmeti për mbytja zjarri thika mësymja të huajve, lufta e brëndshme dhe vdekja e papritur, që Perëndia ynë i mirë dhe njëri dashës të bëhet i but mirë dashës dhe i të rëgatshëm për të zmbrapsur çdo zemërim dhe së mundje që lëviz kundër nesh, dhe të nashpëtoj nga kërcenimi ti i drejtë që qëndron mbi ne, dhe të na mëshiroje. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot.
Lutemi edhe që Zoti Perëndi të dëgjoj zërin e lutjes sonë të mëkatarëve dhe të na mëshirojë. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Amin. Dëgjona, o Perëndi, shpëtimtari ynë, shpresa e gjithanëve të dheut dhe i atyre që ndodhen larg në det. Dhe i mëshirshëm, tregou, o Zot, për mëkatet tona dhe mëshirona. Se ti je Perëndi mëshirues dhe njëridashës, dhe ty da drejtojmë lavdin, Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën e jetës të jetëve. Amin. Lavdim aty, o Perëndi, shpresa jon, lavdim aty. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën e jetës. Amin. Mëshiro, o Zot, mëshiro, o Zot, mëshiro, o Zot, beko, o Ati Shenjtë. Krishti, Perëndia ju një vërtet, me ndërmjetimet e nënësë ti të pacënuar dhe krejt të papërlyer dhe të shenjt, të etërve ta në shënar dhe hyjprurës, të hyjprindërve të shenjt dhe të drejti Joakimit dhe Anës, si dhe të gjithë shenjtorve të ti, na mëshiroft dhe na shpëtoft, si i mirë dhe njeri dashës. Gjithë sa për i kini për kra, në mbrojtjen të ndë të forta, në rrezik dhe në idhërim, për ne të kujdesësh, në që po përmbysemi nga faji rëndë për dhe nëne. Perëndisës të lartë, ty po të përgjohemi, sa jonë të shtypur, sa kanuri ushqen, ti pre të huajtë të verbërit i ndriçon, të sëmurët në këm i ngre, ata që mundohen ti shlo dhe edhe je ti më tirit nëne. Perëndisës e lartë, ty po të përgjunjemi vrëna, dhe shpëtuna ne që po të lutemi. Priti të falurat shën atë e tërve tanë të shenjt, o Zot Jesu Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amen.